Jam student i revoltuar! Jam student i revoltuar! Daj vendimit miratuar! Daj vendimit miratuar! Nuk pranoj un kompromisin! Nuk pranoj un kompromisin! Që të rim duhet të nëndzisin! Që të rim duhet të nëndzisin! Rrogat dinjitoze, rrogat mjaftueshme për të përmbushur ambicjet e tyre, qoftë për zhvillim të mbështetshëm profesional, por edhe për të siguruar jetesën për familjet dhe prindrit e tyre. Gjithashtu, tjetër arsye pse mjekët largohen, nuk është sepse janë të babzinë, nuk është nga lakmia, është sepse në Shqipëri mungojnë pushtet dhe siguria në vendin e punës. Dhe për këtë arsye, mënyra se si kjo hemorragji do të ndalet, nuk është duke i detyruar mjekët e rinj të rinj 5 vite, të rinj 2 vite, të rinj 3 vite në Shqipëri, por është duke ju siguruar atyre infrastrukturën dhe pagat e nevojshme që jetesa në Shqipëri për ta të bëhet e dëshirueshme. A i keni parë si jepen përparset më në Universitetin e Prishtinës, në Universitetin e Kosovës, a i keni parë si jepen përparset? Si i morët të përparëse të studentit? Bravo! Ja ndryshuar rregullat në mes të viteve të studentit! Po tani një sekund, se në qëse mi ndryshoni rregullat si t'ju doj qefi, po qana Bojkoti që është lajmëruar do jetë i pa afat dhe realisht akoma nuk kemi një afat të caktuar. Ne do e zgjasim sa më shumë të mundet bojkoti, por normalisht jo pa fundësisht sepse edhe ne duhet të vazhdojmë me procesin mësimor. Gjithashtu e kemi nisur bojkotin derisa të shkojë edhe ligji të paktën deri në qytetin kushtetuese ku të marrim një siguri padije dhe një prezullim të ligjit përkohshëm derisa të merrë një vendim nga qytetari kushtetues.